Hello, great. Mirë se vini në një vlog tjetër. Si po shikoni, jemi në hotel, jemi në Bosch edhe kena me shku në një vend tjetër, do të me bë plazh. Edhe thashë ta bëja vlog sepse do kënaqeni edhe ju, edhe un po ashtu se duhet ta kem kujtim, edhe kështu pra. Do ikim në një vend të bukur, që vajta brëm darket, ama vetë për shëtitori ishte atje. Edhe kështu, mos më shikoni që e kam zënë si do trash mezi po flasë, sa jam zënë nga gjumi. Nuk e di se sa ishte ora, 8 e gjysa, nuk e di ora 9, nuk di çka tillë. Edhe kështu pra. Prandaj, e dini vetë, mos harroni të bëni like e subscribe për më shumë vloje. Edhe nisem nga për në plazh. Jemi këtu me qeparo. Edhe kështu, plot njerëz që janë aty. Një rruga ne për në malë kodë ku gjithë që është Shura. Një që e bukën, ka më dhëruar kapele. Haj, mos ka që. Tani të është që kërë. Dhe shtim për kapele, pa puna. Ja, dhe këtu është si tip shëtitore që paros. Dhe këshu... Që a i papa ishtu të është këmëtar. Një bukë që në. Një shkojmë dhe një gjithë e më këtej. Ja, që pësa bukën. Që paroja. Shikojmë, këtej do bëjmë edhe plazh. Ja këtu nga plazhi i Qeparos, gjanë si Gjirokastra, di e torë sa më ngrej pesh tani këtu, bohës, do shashtë e kam të më kamë. Ja pritë, e kam këtu me këtu, ja të është gjithë telefonit. Nuk e di a pak në i peshka të mrena, për mu është më hongër kohë më njoni. Në ka që di me thënë. Dhe është edhe kylitari i kësaj që maj telefonin e këto. Dhe da një e zhusim prapë të telefonin e, së të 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 në gjenë abri këtë qesën e, një ashtë i vele. Këtu ka i gjë se nuk është plazhi me gure, që në? Ama, ka dhe i gjë të bugur. Më fut peshku mrena më brek. Edhe një informacion shtesë. Në shqipe sa buku këtej. A i përbala t'i është Korfuzi. Këtej ka anije, ka plajë, të s'ka. Super, super, super. Ka i qik leshteri këtu, po leshteriku është gjaj mua. Nuk është... Ju që e thoni, leshteriku është ujë pisat, jo mërburë. Leshteriku është ushimi peshve. E gjitha. Ja pra, ja, do një prapë zhyti mu fëtë në të të prapë. Ja, pusim prapë. Si ju duket e? Që e tani me i pami spektakolare këti. Ati e si për ishte fshati i vjetër i Qeparos. Nuk e dija pa e kap njështë për mbi djeli mund telefonës për shumë gjot. Se që se kam kap gjitha. Në dhe këshu pra bugër të në. Bugër. Lo, nga pjesë i Qeparos këtu. Nuk e di se si duken plokët e gjitha këto. Ama bugër e, bugër. Tani jemi këtu në një vend tepër të bukur, edhe që mund pëlqen tepër sepse këtu kemi me bogoxhav, domethënë video të gjatë, edhe jemi në një super super vend. Jemi në një kala. Tani këtu nuk është kala ku ndodhem mund, por këtu jemi në plazh. Tani këtu është plazhi. Por do bëjmë video brenda ndet, do ju tregoj gjitha, kur të na rri makinë po na shtyp këtu. Po si ecim ti? Okej, pse na bie dielli, s'dukemi, këtu dukemi, okej. Edhe do bëjmë në plazh, do shkoj tek Kështjella, do tregoj Kështjellën e gjitha, edhe shihoni tani vlog videon këtu, te kjo pjesa e Porto Palermo si quhet. Kjo këtu është pjesë ku nuk parkohet makina sepse këtu vin skafet, shipë, siç e shikoni. Edhe ja kanë kanoe këtu, janë varka gjitha. Siç e shikoni, uji është shumë i bukur, shumë i pastër uji. Ta provojmë një çikuin tani, shipë. Ok, no, si nga i ftot, ok. Mu më duke ti freskot, si nga e si ftot, ok, super. Tani do bëjmë një qik ashtu, ati e matane është kalaja, ja shqipëni, se më qëra pa dashi të gjishtin. Kalaja, këte janë kodra, male, pusha, e nuk e di. Varka, e kështu. Që shpe shikoni, ani matane është pjesa tjetër e asaj, të quet. Kështu, nësa ka dhe këti matane me bëvo plashe. Pas ka i qik si shumë gura, ani s'kishte, ani ishte si e ti përërë. Jo, ishte guri vogël, këtu shqipës i sa guri madhë, se sa është gari madhë, vëtë e thëtë.
Ati është një pjesë shkëmbore e bukur, më pëlqej ajo pjesë aty. Ajo pjesa këtu, më duhet të thënë, jo kjo këtu poshtë. Është ajo të sipër. E kështu, edhe i pamje këtej, këtu, për të hej zoomin. Shumë pamje bukur, e. Te për pamje spektakolare. Këtu më tënë është Kalaja Lipashte Pelenës, ndërsa këtu më tënë është një kishë, e kishtë emrin kisha sën Basiliqisis, si kishtë, nuk e di. Basiliqisa kishtë, fa, diçka tjilë. E kështu, pra... A dhe për me të i gjirë këti nga si për të shumën se që bëhet ti? Ja, këti ma tanë tani, jemi duke hetur, këtu është si tip shpi e rënume, diçka e tjilë, makina... Këto që janë këshu, që janë këto gjërë dhe kuqin, dhe tjilë, shpi e rënume... Të më duke se që janë këshu kabina për me shku në banjë, më duke, me u qviru, me zbres depozitën. Këtu kena plena, që du me këto, sa një punë. Në të që unë akshu për varka këto, që me lënë këto në varkat, ja të jetësim njerë këti ma tanë. Këtu që në duke përshkuar këta, pritë ja të regoj, në që fësë nuk i patë. Ka pritë jetësim këti si për të një. Ja të regojmë gjithat, ja të regojmë. Kalaja Porto Palermo së të të aty, ja të kjo tabela këtu. Në thënë ja pritë pasë ka i tabel tjetër këtu, të regojmë se qasohet këtu. Shtegu i Porto Palermos. Pra të e, fillo, ne jemi të kjo pika njëshë këtu, maro këtu të kjo, sa hafër që nga. E këshu pra. Ja të qikojmë njërë këti siper që bëhet, që s'bëhet, ta verifikojmë, ta këqyrim, njëre bukur, o vëllak. Këte që nga këshu me feja, ro, që nga këshu si tip shpia, dhe lena për nga delë njoni, për nga ka për nga vret. Këte që nga, qivë një gjo nga këtu siper jo? Ja, ok ti. Prejtë, se nga nga tro rrugë me sa për shafë. E si më prapë mrapësa, s'lodhe në farë. A presim, jo sa pa mjë spektakularë këti si për, e. Ecim, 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 presim prima të ne. Se sa bëhet tu, ta që shumë këshu rullota ka, këto rullotat e barda. E i pa mjë këti më tanë, nga dëti. Shupra, ja të ecim njërë këti mrejna për i të puta në këtu. Ja shifeni, opa. Dhe sa bukur, dhe dollëm dhet. Edhe dheti, e ki qenë si ti pëshkëm bë këtu. Qik qik. Hop, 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 është teren. Ja, që nësa kishë shto, rruga. Ja, dhe këto është qepë sa bukur. Pami spektakulare. Ja, perfekt. Perfekt. Uj, kristal. Shumë i bukur. Vetëm për vetë këta qishë shtu që paska përfumë. Se dizë si. Ja, ku jemi tani këtu duke në gjitur rrugë. Këtë rrugën, kodrën, që është kjo. Për të Kalaja Porto Palermos. Ose një ndër kalat. E Alipashte Pelenës. Përtoni, një ndër kalat, se i ka pas shumë kalat në jugu në Shqipëris. Edhe që një cik rrugë gjatë, kodrinore, për njerës normal, në mësën që janë të dobo, të punë e ime. Êshtë okej, për njerës të shnosh, deri të kësesa dytë, pasaj ju meret fryma. Gjati që këti kalaja, që janë du njerës atë të tupa me ju një tjetëri, puhu thë këpit, këpufi, në iku të gjuhëni, ndaloj njën. Ndaloj një pamje romantike. Live këtu, nga vlogu. E i pem tjetër këtu. Kjo pem aftu që nga e bukur, desh me bëj foto këtu. Arritëm. Ja, edhe... Për shtjela Porto Palermos, nuk desha me kap. Shife, shife që që nga këtu. Shife mëre. Hajde, hajde, që që nga këtu. Okej. Po kjo këtu. Që gjënë këtu? Për të qikën të sipe. Ok, gjënë i tipë primë të sipe. Super. Hajde. Edhe këtu po prapë që nga një dritare. Sa ljarë që nga dritare, pjak. E dash mu arratisi aty, dash mu kacavjer. Gëzim. What the hell, pas kam shkryti këtu, nuk e dija e shikoni dhe tjo. Gëzim. Gëzim. Rru. Nuk e di të që është kjo. Okej. Okej. Këtë ishë një ndër pjesët këtu, të një vazhjim këtë ima tënë. Oooo. 2008 që në të. Nga Lipashte Pelenës. E pas a pas mjekër në modë. E këtu të një vimë mund në që ndër... Ja, edhe... zoma Lipashte Pelenës, okej. Ajta shikëm këtë.
kjo këtu këtë pështjen që përmër qa dhome madhe pas ka pasi që përmër qa dhome pas ka pas që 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 pas ka pas edhi kjo këtë matahë që drejë që përja pasha mërbër, ali pash pasha këtu dritarë atjetë pas ka zënë alga myshe që janë këta alga, o zëtë që sashë myshe, alga ecim, ecim, ecim të një qikojmë se qa ka të tema tënë. E për që i majmë informatë gjithën e këtu. Të një këtu është obori i kalas. Ajde shumë të obori i kalas të një. Obori i kalas. Ajde qikojmë obori i kalas të një. Okej. Okej. Obori i kalas, okej, buhëshim, ba. Okej, super. Qa është kjo pjesa këtu të qikojmë të një. Ajde një qa është kjo këtu. Kjo që nga. Asi gjë. Prej që pasa zhurëm të i prej që bërë në sërë mokën duket. Uaj, e shikojmë nga këtu në, prej. E shikojmë të mamë. Uuu, sa bukur, ej. E shikojmë nga një se që bëhe ti. Ja dhe i varë i ka ty. Uuu, si që nga se zhërë këtu. U s'ke kohë, mërejna. O s'ke nga të tera, ka bërë atu. Kujdes. Perfekt. Ja, edhe kjo pjesa këti. Unë po du mund kaloj aty për lene se. Po mos prishim regulorin e këtyre. Se, pa i ka bërë nejna shqiptarë, bukur pusim ne për regulorë. Ka e s'ka përcekte. Jop, jop. Uhu, qa lartësi, ej. Jo, se shkë si nga farë lartë, jo. Si nga lartë, jo. Okej, shqipa qa pami e këtu. Shqipa një qa pami, qa pami. Bukur, bukur, që në hajde. Tani këtë e në mrapshë. Tani nuk e... Tani respektojmë regulorë. Iku regulorë, jo. Aji ishte. Edhe këtu është po një...